Në konferencën për shtyp, drejtori Vasil Skenderovski theksoi se pronari Jugoromit ka qëllime të qarta të investojnë në sistemin për pluhur, por konsideron se shteti duhet të siguroj kushtet të barabarta në treg për të gjitha kombinatet. Nije kako kombinat, kako menadžment, na vistina nesme veke vo možnost poveke da gi prabotinite da gi držime. Ne si menajmen dhe kombinat nuk jemi më në gjendje të mbajmë punëtorët në status të të punësuarit. Kaluan thuajse 3 muaj nga mbyllja e Jugoromit, unë arrita si njëri i pari kombinatit që të ndikoj tek pronari që për nëntorin dhe djetorin të jenë në marrëdhënie të rregullt pune. Në janar morëm përgjegjësi vetë, por mendoj se kjo është fundi. Isto taka rabotnici dhe dostanat në voredove në rabote në odnos, no mislam dhe ka duka veke kemi dhe krajot i na ta prikaz. Si pas ti, inspektorati nuk ka status të njëjtë ndaj të gjitha kapaciteteve të disponueshme prodhuese në Tetov dhe rrethin, ndërsa nuk janë mbajtur edhe akuzat se Jugoromi është shkaku më i madh për ndotjen e ajrit. Mendoj se në mënyrë plotësuese do të ndërlikohet e gjithë situata, jo vetëm në kombinat, por edhe në gjithë rajonin në aspektin ekonomik, social e të tjerë. Jo si të drugi, moshni aspekti. Ndalesa për punë të Jugoromit ka donë nesër, ndërsa ka qenë më afat prej 90 ditëve. Ndërkohë, sindikata Jugoromit paralajmëroi se në shenjë proteste për shkak të shkyçjes së furave, nesër prej orës 11 deri në 13 do ta bllokojë autostradën Tetov-Shkup tek pagesa rrugore në Zhelin.